në sajë dhe një shqiptar të Maqedonisë. Rocë Bazelit dhe i dhënë furnë në brunçit e vaturës se nuk e mendoj dy herë duke i thënë po ofertës për të mbrojtur ngjyrat kuqezi. E lindur në Shkup dhe i mbetur profesionalisht tek skuadra zvicerane, 22 vjeçari pritet të sjellë një konkurrencë të fortë në të pajtë mbrojtjes. Po jam krenar se thash që luaj për Shqipërinë që jam i bari i Lirindës. Kam flasë me të lëtash për në Bazel, që kam bëjtë dhe mund me të, kam thonë se shumë mirë është bëjtë për Shqipërinë, për në anketë të tim se Agolin është shumë lëtari mirë dhe unë të njëm gati se të sëtë me japë e shansë në trenirë në rritë. Ali, i cili ka shmuar edhe një gol me Basli, ka luajtur me të gjitha kontaret zvicerane të moshave që nga under 15 e deri te shpresat. Së bashku me të shkon në 15 numri i lojtarëve të trevave shqiptare i grumbulluar me kontaren e futbollit. Kualifikimin Europian în Franța 2016.
Atmosfera de acestor lucru sunt aeroportii de rine centru de județe ca ce malăștau. Chișinardul ne trebuie simpatizante cu ce zime în catecisa teritoriului de diaspora. Se cu ministri spărbete cu ce zime executor fiind contact. Dim sa i kemi bon njështë të lumëtur dhe kjo neve në jep knatësin më të madhe që mund të kemi pasur ndo njerë besoj si njeri dhe si sportist dhe këtë gjo pikrisht jo këmë thonë edhe që në parandeshja si. Po ju them që më kam një botë në je që më ka shëqëruar gjithmonë që thotë beson në fuqin e ndrave dhe tua dhe do të kthej në realitet. Dua që qura të ashjën vërtet suksesin e dyre në Francë. Unë do të jem shumë i gëzuar që ata të kënaqen me atë që kanë bërë dhe me atë që do shkojnë atje. Kryeministri Iran anderon krevet e kombëtarës me medalje të mirënjohjes, ndërsa në një ceremoni të veçantë presidenti Bojan Nishani ka dekoruar kombëtarën shqiptare me titullin Deri Kombit. Në motivacionin e kësaj mirënjohje të lartë vlerësohet arritja historike e kualifikimit për në fazën finale të kampionatit evropian, si dhe rezultate të shkëlqyra sportive, të cilat lartësuan imazhin e Shqipërisë dhe shqiptarëve në botë, duke na bërë më krenar e të bashkuar së kuq. Ka pasur raste që një ndeshje vetme i ka bashkuar dhe njëksuar që star dhe një kombi më tepër se politika, demagogia, ideologia, retorika, apo propaganda e edhe mësaj të mbështetjes se një kombi të tërë. Pas ceremonive shtetërore, festa ka vazhduar në sheshin në Tereza. Lojtarët e kombëtarës kanë ndarë emocione me mira simpatizantë. Këngët dhe prohoritjet kanë bërë që atmosfera e kërëmtimit të kualifikimit të kuqezimve të marë ngjyrimet e një kremte bak kombëtare.
interesante për të parë se nga kemi lojtarët e kombëtarës. Kjo është vit pa shumë nga të gjitha treva shqiptarëse. Kjo është një harë futbollistike, mos ta ndrojmë me gjëra të tjera. Ne na ndjekim nga vendi. Dhe unë sot kam lënë pa përmendur sepse fatikisht bile por pyesja e çfarë Xhanin dhe Lorikun, fatikisht nuk e dija ai djali fantastik që ishte Majt, që ishte nga e pash dhjetë më kalër një shije të jashtëzakonshme me futbollin shumë elegant dhe po dhe shumë efikas që e lëvizte.
sot jemi mbledhur të nderojmë yllin e madh të futbollit Nasser Aliyev. Sepse prezenca e një ylli të madh të futbollit shqiptar dhe evropian, siç është Nasser Aliyev, sigurisht është një ngjarje që duhet shënuar. Nasseri e përfaqëson rajonin tonë në mënyrën më të mirë të mundshme në futbollin evropian përmes ekipit të Baselit të Swiss. Ekipi i cili në vitet e fundit është në vazhdimsi prezent në kreun e futbollit ekipor evropian. Aliyev na prezanton me plot identitet edhe në arenën sportive bashkëtare, me lojrat e shkëlqyera në kontarën shqiptare, dhe faktin e lojrave, ai është ndër kandidatët më serioz dhe më të sigurt të kontarës për të udhëtuar në Francë 2016. Është një ndër të budeset e rratë që të shkojnë se për panelën kushesi, ja vlenë të sakrifikojnë miliona euro që janë të gashme të paguaj kontarët e shteteve të ndryshme për të angazhuar këtë talent dhe futbolist të dëshmuar si që është në seri. Në këtë drejtë, lirish mund të thejme se a ju të kuaj një shqiptar i vërtet i rajonit të Kumanovës dhe Likovës. Se për kom dhe komtare, ja vlerë të sakrifikohet pa ndërprerje. I të shirojnë edhe shumë sukseset më dha, që nuk dyshoj se do t'i ketë në ta armë. Shto sukses i Naserit, do t'jetë edhe sukses i ti. Shto afirmimi ti, do t'a afirmoj Kumanovën, Likovën dhe fshatin e linjes në kushtapën. Ndërmor të përmëshëm, ideja për të pritur bashkëvetësin tonë ka lindur me njerë pas kvalifikimit historik të Shqipërisë në Euro 2016. Por e kemi pritur momentin më të volishëm që edhe në serit jetë këtu që së bashkët të festojë. E përgëzoj rini në fshatën në kështarë, që nuk ka kërësime. Nuk ka kërësime atëzje për të pritur në mënyrën më të mirë bashkë qytetarën e në tyre. Falenderoj këshillin organizativ në përgjithësi me Blendi Sinani dhe Adi Artemi, të cilët kanë qenë shumë aktiv në organizimin sa më të mirë të kësaj ngjarje madhështore për të gjithë ne. E ftoj në skenë me Blendinin për një përshëndetje të përsëritur. Faleminderit Nasser. Gjithashtu, në emrin tim dhe e faleminderoj edhe këshillin organizativ të rinisë së fshatit Niku Shtak. Gjithashtu, faleminderoj të bazave të fuqishme zotrin Deshat Ibrahim. Nëse zemra nuk rre, atëra e njeri është i vdekur. Pra, ajo zemra, une e quaj i lirët e Kumanovës. Thank you.
brëm sakrifisë dhe mund në përritën për të arritur një rezultat të mirë, si që është rasti i nesër e një fërëntare shqiptare të futbollit. Për shumicën e sportistëve, pjesëmarrja në një samit evropian të futbollit është kulm i karrierës së tij. Të nderuar, para jush ka ftoi legjendën e futbollit Kuma Navarre, jo vetëm Recep Tayyip. Shumë dashuri skuadrës UQC dhe që nuk ka lëshuar asnjë ndeshje për ta shikuar
nderuari lojtari madh i kombëtarës shqiptare Naser Ali, i nderuari këshill organizativ i këtij manifestimi madhështor, i nderuari moderator i këtij manifestimi madhështor zotri Reshap Ibrahimi, të nderuar të pranishëm në këtë sallë të Pallatit të Kulturës në Kumanov, ju përshëndes me përshëndetin islame, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe bekimet e Zotit të Lartëmadhërisëm qofshin mbi ju, dhe pa dyshim se në këtë fillim shekulli janë dy data të rëndësishme për tërë kombin shqiptar, që kombi shqiptar u gëzua në të gjitha krojet e tij edhe në diaspor. Ato dy data janë 17 shkurti i vitit 2008, kur të gjithë shqiptarët në mbarë krojet e tyre dhe në diaspor e festuan shpalljen e Republikës së Kosovës, shtet të pavarur. Në ndeshjen e fundit që luajtë ti, ja
nuk ka fe as kufi që përqarë këtë shqiptari. Kjo është kënga që ka përpujnë të këtë gjithë shqiptare këtë që jetojnë dhe plojnë. Eftojnë dhe fe të madhe shpend latiki. Vinë Roma Kumarova. Unë dhe ju bashkë kemi kënarë sonde që presim në gjendën tonë të Kumanovës dhe të gjithë qytetarës në Asër Alin, do të këndojmë bashkë himnë tonë gjithë qytetarë të TMS Kautarës. Are i lirët, ti fotët kuqesi. Thank you.
të ndëruar të përmishëm, i respektuar i zotri Asena Riu, dhe në klasin njëve si muftini dhe në emën të muftinis së bashkisë islame të Kumanovës dhe në emën të muftivët të gjabitin e fundi i merit, juroj për kualifikimin Fransë 2016 dhe ju dëshirojmë sukses në të ardhmen, duke lutur Allahu Zotëllar që ju ndihmon fizikisht dhe psikikisht juve, Allahu ju bekoft edhe gjithë shqiptarët ku gjenden, Allahu ju ndihmoft inshallah. Ju faleminderit, wassalamu alaikum. Qofshin të ndërruar.
Dhe kërë një gjithë kësaj të ne kemi të ndërruarit të madhen, edhe pëse në trupi vogël në Sierra Leone. Të gjithë kolegët të diri, Zoti ndihmon të forcoft për të prezentu vlerën tonë të cilën do të gjenë meni në mesin e kombeve në vendin atje ku prezentohen vlerën të tonë. Pra ndaj për në stilet dhe tjemi isha o batje. I përndaj.
Ole, ole. Pandem, ole, pandem shumë. Të përbjede me duar në pivje. Pandem. Përshkojmë pak edhe të dy personazhet kryesore të këtij spektakli sonte, mos e ndrit. Ju absurd për një pitë tuaj. Po, faleminderit që zgjeshtë të një mosër një pitë të shumë faleminderit. Allah e rëmë. Absolve për Shqipëria për Drama Zero? Po, pak zhjim të ishte. A të ime të një kota po jo? Jo. Në seri nuk e lodhe shumë më ngri, se do shta edhe kësione, ka emocione, me zi edhe në porri në kam. Në seri po të kërkojnë të stash, mund që të më bashkë atje. Atëherë, sigurisht, rrallë bush nga ne, e ka parë dhe në du, për shemë, se do të në vi në seri kështë për fatë. Në sërë, në thuj, e këshë në ndër të kualifikohet Shqipëria për një euro të këtë shumë? Po, njerë e këshë ndër të kuj për Shqipëria, se asë që më pa dështë nëmë se të kualifikohet për Evropian. Si ndodhë kualifikimi? Pas të ndeshjeve që bombëm nga Serbia dhe nga Portugalia nga të në Elbasan, ndodhë i përndisa e besonit për shemë nga ekipi se skuadra dhe të marrë vetën dhe dhe të shënë evitore në Armeni? Ata kishë kina posë shumë me presion për gazetarë dhe për... Apo si?
do të sërbërësonim dhe që? Do provojmë të bëjmë një sërbërës të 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 Izrëm? Se e kam disa shumë të të shumë. Shumë të posë, shumë. Se si duhet të japin kontributin e tyre për
gjithë Shqipërinë. Në këtë kohë do të këndojmë bashkë.